I lumë të këmba. Gjerdoni e ka meritu këtë qmim. Në super futbol. Gjerdan Shaqiri i takon Kosovës. Fraj au corner. C'est bien tiré la tête de Hugel. Hugel qui n'arrive pas à reprendre ce ballon. Mais ça va revenir, Shaqiri, oh, c'est magnifique, Shaqiri qui peut marquer d'un retourné acrobatique incroyable, troisième minute. Jordan Shaqiri. Shaqiri, oh! How about that? The stuffed teenage dreams are made of the Switzerland. Jordan Shaqiri. Ka qenë një nëj prej lojtarëve kryesorë këto 2-3 vite e funit edhe ka treguar një futbol shumë cilësor edhe ja vlejti që ai tashti në sezonën e arshëm do ta vesh fanelën e Bayern Münchenit. Unë i dëshiroj nga zemra sportit shëndet edhe suksese atje në FC Bayern. Një lojtar është i shembull, vullnet punë edhe me atë kam rritur. Për 4 vjet një mëshë shqiptare mund një mëshë zvicër mund me lut në shqiptare. E pse mos pranojmë edhe ne Kosovar në Federacionin e Futbollit e kemi një ekip disiplinum, të japim shembull në mënyrë sportive, talentat i kemi e të vishkoj për para. Mi a uru Gjerdoni të qmim që ka morë se ka meritu, se ka pos letë dhe me shumë dim pe i prindve e kejtë edhe është letori mirë dhe si njeri është shumë djali mirë. Sa është Gjerdoni që ka meritu qmin, ke qiptar që bojnë se në të mirat kanë meritu këtë qmin, ma Gjerdoni është pak shembol maj madhë, se është në fokus të medjave, televizorit Zvitran, dhe për ashtu thëmë këtë Zvitran, këtë qiptar në Zvitre kanë meritu që bojnë se në të mirat. Këtë dhe qiptar që në përdomenit të tjera do jenë gjithashtu shumë të sukses shumë, ashtë të sukses shumë sa Gjerdan Shaqiri. E ka meritu këtë qmim edhe shumë lejtari mirë, që gjithë shqiptar mund më kokrenor që e kemë njësë si lejtari. Po edhe atë tjere, besoj që e kishin meritu këtë qmim, po kë ka qilu shumë lejtari, ma i gudzim shumë të, po edhe pra ata jemi të knatë që e kemi ata. Gjerdanin shumë e dojnë zvitranet, pra është shumë i njoftor i preferum dhe është për mu një shembol shumë i mirë edhe të zvitranet që për to nuk është e rëndësishme si qëfar prejardhje ka, po se qka bjerë për Zvicrën. Është personaliteti më i njohur në Zvicrë, ju e pa që kishte shumë pranishëm nga autoritetet më të larta shtetërore të Zvicrës, nga Ministria Punëve të Jashtme, departamente tjera, sepse ishte një knatësi për ta. Gjerdan Shaqiri i takon Kosovës, i takon edhe Zvicrës. Dhe kjo është knatësia dhe veçanta e kësaj mbrëmje dhe pas Mislin Kalmires, mendoj se për ne ka qenë shumë lehtë që ta zgjedhim cili do të jetë personi që do ta marrë çmimin 2012, çmimin diaspora. Wir sind froh, dass es solche Menschen gibt wie Gjerdan Shaqiri. Er hilft uns, die Menschen aus Kosovo, die bei uns leben, darzustellen als das, was sie sind, als eine vielfältige Gemeinschaft, als eine gut integrierte Gemeinschaft und als Leistungsträger in unserer Gesellschaft. Padyshim Gjerdan Shaqiri, në vitin 2012 shënon personalitetin shqiptar më të suksesshëm pothuajse në gjithë botën. Jam shumë i bindur që në këtë vend, por edhe në vende tjera ku jeton mërgata jonë, ka me dhjetra individ të suksesshëm në fushat e ndryshme të cilët në një formë ose tjetër po e lartësojnë emrin e tonë gjithandej. Gjerdan Shaqiri është padyshim ambasadori unë më i mirë në Zvicër. Ashtu si qëtë, qindra të rinë Kosovarë, ndoshta jo ashtë të mediatizuar si qëtë Shaqiri, Gjaka, Mehmeti, Berami, Gjemali e të tjerë, por që punojnë dhe dëshmojnë aftësitë e tyre në politikë, arsim, mjekësi dhe në shumë sektorë tjerë. Gjerdan Shaqiri
i dëshiroj sukses për në të armën, në klubin e maldash më finalist dhe Bayerni, si për në atë të kontarët zvizrone. Të në bëj, gjithë një e më shumë të krenomi me të, ne i Kosovarve, ne i Shqiptarve, ne i Zvizrone. Tjera që rrugës, rrugën e ti të vazhdojnë edhe shumë të tjerë, sukses e dhurime. Ich bin ein Kosovo-Albaner. Das sagte Sherdan Shaqiri, als er nach seinen 3 Toren im Länderspiel gegen Bulgarien im Schweizer Fernsehen nach seiner Herkunft gefragt wurde. Und es tat richtig gut. Dhe si shta ambasadori Malaj, Gjerdani është ambasadori ynë më i mirë në Zvicër. Këto janë arsyet pse Gjerdan Shaqiri i ndahet sonte çmimi Diaspora 2012. Kosovës të në Zvicër për çmimin e diasporës. Faleminderit tani. Për që shpinë se normal nuk është normal që janë si kam 20 vjetë, çmimi me morë është diçka shumë e madhe për mua edhe për familjen teme. Për kështu jam shumë i gëzuar e ku me pas në gjendë zemër që çmimi.